Ish ministri të brendshëm Sajmir Tahiri dhe ish drejtori të policisë së Vlorës Jael Qela, të akuzuar nga SPAK për favorizim të grupit kriminal Habilaj në trafikun e drogës nga Shqipëria drejt Italisë, do t'ju duhet të presin të premten për të mësuar verdiktin final të drejtësisë. Kjo sepse gjykata e apelit të posaçëm kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar vendosi ta shpallë vendimin për dy të pandehurit në datën 4 shkurt ora 13. Kjo sepse bëhet fjalë për një dosje mjaft voluminoze. Rigjykimi ish ministrit të brendshëm erdhi pasi gjykata e lartë riktheu në apel, pas pretendimit se kishte shkelje duke cënuar të drejtën për një proces të rregullt ligjor. Për 4 orë gjys, Sajmir Tahiri u përball në gjykatën e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, ku paraqiti edhe argumentat të mbrojtjes duke mohuar lidhjen e tij me grupin Habilaj për trafikun e drogës. Gjatë seancës, ish ministri i brendshëm, i cili dikur cilësohej si kampion nga kryeministri Edi Rama, kundërshtoi fort akuzat dhe deklaroi se nuk kishte asnjë lidhje me grupin kriminal Habilaj, madje ai kënguli se gjatë ushtrimit të detyrës ka zbatuar vetëm ligjin. Nuk kam rrugë tjetër vetëm prezantimin. Edhe avokati i mbrojtës Maksim Haxhia u shpreh në seancë gjykata e Katanias e pushoi akuzën ndaj ish ministrit. Dhe se gjukata shqiptare nuk kap se të vijoj, të gjukoj një person dy herë për të njëjtën akuz. Ndërko, prokuroria e posaçme nuk bëri asnjë hap pas. Në finalet të gjitha pretendimeve kërkoi dënimin e Sajmir Tahirit për akuzën e trafikut të narkotikve kryer në kuadër të grupit të strukturuar kriminal dhe dënimin e tij me 12 vite e burgim. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, SPAK tha se Sajmir Tahiri duhet të dënohet me 8 vite përfundimisht. Të njëjtën mas dënimi kërkoi edhe për ish zyrtarin e lartë të policisë, Jael Qela.